Llogarisim pjesëmarrjen në përqindje të elementeve në njësinë formulore të fosfatit të kalciumit, duke ditur që masa molekulare relative e fosfatit të kalciumit ka vlerë 310, masa atomike relative e kalciumit 40, masa atomike relative e fosforit 31 dhe e oksigjenit 16. Pjesëmarrja në masë e shprehur në përqindje për secilin prej elementeve kimike llogaritet me hersin e prodhimit në mes të numrit të atomeve të elementit dhe masës atomike relative të elementit ndaj masës molekulare relative të njësisë formulore e tëra e shumëzuar me 100 për ta shprehur në përqindje. Pas zëvendësimit të vlerave për numrin e atomeve të elementit, masën atomike relative të elementit dhe masën molekulare relative të njësisë formulore në ekuacionin për pjesëmarrjen në përqindje, gjejmë që 3 atome të kalciumit marrin pjesë me 38.7%. 2 atome të fosforit marrin pjesë me 20% në njësinë formulore të fosfatit të kalciumit. Dhe 2 herë 4 8 atome pra të oksigjenit marrin pjesë me 41.3% në njësinë formulore të fosfatit të kalciumit.